Për herë të parë, Tirana është kthyer në shtëpinë e 230 artistëve të rinj nga Mesdheu dhe Europa, pjesëmarrës në edicionin e 18 të Bienales së Artistëve të Rinj, duke renditur vendin tonë në agjendat kulturore ndërkombëtare. Jam shumë i lumtur që gjithë Tirana është mbushur me aktivitete dhe dua të përdor këtë mundësi për të ftuar gjithë qytetarët, po sidomos të rinj, duke qenë se të artistët që na kanë ardhur nga e gjithë Europa, gjithë Mesdheu, 230 prej tyre janë të rinj, edhe shumica e artit provokon ide tek rinia dhe besoj që kjo është një lloj akupunkture e qytetit, ku këtu ke sigjadje dhe sheshin e Tereza, tek turbina një shfaqje tjetër dancit modern, tek Reja një performancë tjetër, tek parku Rinia, tek Tulla, pra e gjithë Tirana ka një lloj akupunkture. Kryebashkiaku Velia i tha se problemet politike nuk do të pengojnë aktivitetet kulturore në Tiranë. Ne jemi prag zgjedhjeve, ka gjithmonë debatet ndaje politike, po siç e shikoni ka dhe jetë. Njerëzit nuk jetojnë vetëm me politikë, jetojnë edhe me art, edhe me kulturë, edhe me film, edhe me dancë, edhe me muzikë. Ndaj dhe besoj që duhet t'japim një mesazh që jeta vazhdon. Pavarësisht ngërçeve të momentit që mund të kemi në Shqipëri dhe në Kosovë, njerëzit duan të jetojnë, edhe kjo është ndoshta mënyra më e mirë. Ky eveniment përfshin një sër aktivitetesh të ndryshme dhe do të zgjasë deri në datën 28 maj.